Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe po lajmërohemi nga Minatorët Trepçës në stan tërk, ku sot do të bisedojmë për punën e zakonshme të minatorëve në një ditë pune. Pra, do të shikojmë se si e kalojnë një orë pune. Dhe gjitha këto do bisedojmë me inxhinierat e xehtarit që i kemi këtu, zotin Behrami, përshëndetje zoti Behrami, si je? Mirë, faleminderit. Edhe me zotin Peci, përshëndetje. Mirë se keni ardhur. E dim se është dita e minatorit e ngarkuar, po a shkojmë ta shohim si është? Hajde të lutem, vazhdojmë, na udhëhec. Tashti futemi tek minjera, mas teje, me fat edhe neve. Kjo është hera parë që hymë në minjerën e Trepçës, me fat. Dhe jemi në ndrimin e dytë pas ditës dhe këtu i kena dhe inxhinierat të cilët janë duke shku drejt liftit. Zotri Behrami edhe Peci, që jemi gati, se jeni më të shpejt. Tashti, çka ndodh këtu? Këtu duhet më prit sipas rregullorës në korp është 2 katë dhe duhet me i veç horizonti pe horizonti, me mbikëqyrë shtyre dhe mos brit në horizont tyre. Në më thonë, zoti Behrami këto është udhëheci i horizontit... Teknik i horizontit 11, kurse i horizontit 8 dhe 9. Edhe atjet është do presim radhen për të hypë në lift. Po. Në më thonë, e di që është me numër specifik, sa veta mujmë hypë në lift? Deri 24. 24. E 25 e ban sinjalizimin apo si është puna? Po, për cilën e kurpës, po. Edhe do më thonë, në 2 kate në ato? Po, në 2 kate. Kati parë dhe kati dytë. Tash, kur të lëshot kurpa apo ashensori lifti, si do të them, hypë për cilë si kurpës sinjaliste, i përcjenë se në horizont dhe jep sinjalin ku ka me zbrit. Po, tash të jemi këtu në hymje të minjeres, edhe është pak flat, dhe më thonë, po si ka me qenë poshtë kur të shkojmë? Edhe atë varësisht jug veri. Veri është pak ma fresë, ndërsa në jug është temperaturë të pak ma nxehtë. Edhe sa minator janë për shembull në ndrim? Këtu pishon disa, do të thonë 25 mujnë për një herë me hi, po sa janë në ndrim zakonisht? Po tash varet pe horizonti dhe pe mbikëqyrë, se ka mbikëqyrë si ka punëtor më shumë, ka mbikëqyrë si ka më pak. Tash zakonisht sillen 13, 14, 15 çështë. Me një mbikëqyrë. Po këtu janë edhe i përshëndesin edhe minatorët, përshëndetje, jena për Televisionit Kosovës. Përshëndetje. Tash ti kena me hip poshtë. Po. Pse ke emrin? Unë quhem Ferhat Brahimi. Ferhat, sa vjet e bën këtë punë? Unë e bëj këtë punë pe vitit 1981. 81, domethënë pe asaj periudhës kur kanë bë protestat, grevat e ndryshme. Ato i kemi kalu me si të them, me vujtjet mëdha. Edhe tashti po presim, po na japin sinjalin apo jo? Po, korpa shkon te poshtë, domethënë kjo e onës zgjas ligjet, kjo pjesa vjen për nalt. Na thash përgatitëm me rregullore, janë gjona shaja që nuk guxojnë me qëndrua të afër. Kështu që pritet me rregullore, vjen ascensori, nalet hapen dyert me kujdes gjithmonë, domethënë. Këtu është kujdesi duhet me qenë gjithë në nivel. Domethënë, këtu janë në pikën e lejueshme, nuk guxojmë me shku më larg derisa të bëhet sinjalistika për të thënë për të hyrë brenda në ascensor. Po tashti si është një ditë e zakonshme inxhinier Behrami këtu në Trepçë? Po, fillon prej këtu ku fillum prej kurpës, shkojnë në zyre, udhëheci apo mbikëqyrësi i horizontit, të jep orarin për se cilën punishte ose në transport ose ku punohet punëtori, jep orarin edhe fillon puna aty. Si komunikoni me pas nevoja për shkak me komuniku me kolegën tanë zotri Avde? Si komunikon? Ky është në horizontin tjetër? Po përmes telefonit, i kemi telefonat në zyre, përmes telefonit. Po. Kur jeni poshtë për shembull? Po, përmes telefonit fillon ndrimit, mundem me komuniku edhe më shkojmë me vizitojmë punishtat, këtë vetat të fëmijët edhe deri në fund kur të kryjmë. Po. Sa orë kaloni domethënë pak a shumë poshtë? Po, nesi udhëhes paktën 4 orë. 4 orë, ndërsa minatorët e kanë 8 orë apo si? 8 orë është pe fillimi që fillon deri në fund 8 orë. Tashti edhe sa duhet presim për të pritur liftin? Tash poshtë atje kur dalin punëtorët e liron ai liftin edhe ky e merr sinjalizimin dhe nis liftin me pronal. Dhe pastaj inxhinieri Behrami këtu ulet në
pikën horizontin e 11, kurse ju nalin në të 8 dhe të 9. Po. Çka është ky sinjal tash? Sinjali që e ka liru korpën. E ka liru dhe tash ne besart e shikojmë presim të vi lifti i cili, apo korpa si i thonë në zhargonin e minatorëve, për t'i marrë minatorët poshtë. Do thonë kjo është njëra prej nisjeve standarde të orarit punës së minatorëve të Trepçës të në standard. Dhe po shohim që ka gjeneratat ndryshme, minator 3, por edhe minator si kolegu këtu nga vitet e 80, domethënë kur këtë Kosova i ka njoft minatorët, i ka pa kërkesat e tyre atëherë. Si është me punu me gjeneratat ndryshme? Mirë është për fat që ende i kem, duhet me kom falëndërues nëse gjeneratë rese, pavarësisht pozitave që kem mundësi më kolcetu dhe me mësu ende për tyne. Çfarë dzesh zakonisht nxirret to? Di që nxirret argjendi, ari, plumbi. A kam bë mirë detyrat? I kam gjetë informatat e sakta? Po, me informatat. Në fol pak më në detaje për këtë. Po, këtë zakonisht del dzehja, prej këtë shkon në flotacion, edhe ndahet në koncentrat plumbit, zingut, argjendit, edhe në çdo njësi. Në çdo njësi. Tash ti presim edhe pak edhe e mësova dhone korpa po vjen. Po bëhemi gati. Ja, dhe me thënë është një mënyrë... Dhe ishta një pytja, a keni qenë herë poshtë? Unë hera e me e parë që jam poshtë. Hera parë. Mu më vjen mirë që vini me nga vizitue. Jo. Këtu na minatorët, vetëm kur ka ndë një fushatë elektorale që ju vynë diçka, vinë të na. Për erdhë nuk merren shumë me neve, për kallëzim. A shkojnë poshtë? Shkojna. Levizim poshtë, po, përshëndetje. E serialistit edhe të inxhinierit. Kush tash të leviz, na trego pak? Po, ju? Pas josh, a mund vim edhe ne, a do të presim? Që futemi brenda? Mundemi. Po, veç ofër derës më stafrohem për shkaqe sigurie. Edhe, e kemi edhe, po, edhe Latifi do vime ne. Hajde, koleget. Ta është në cilën korp kemi hyna? Këtu janë dëmon dy korpa. Ne jemi në gjyra. Korpa e kuqe edhe gjelbër. Për sa ko mbrim poshtë? Po, këtu shkon në shpejtësia e leju me 4 metra në sekund. Dëmon tash më varët në cilën horizont. Sa ma në altë horizont, atë është ma shpejt shkojmë. Më thamë, kena muna njërë tek horizontet e tua, 8 dhe 9, dhe pastaj kolega vazhdon të i 11. Po. Ndosh shkojmë me vizitojmë 11. Po nalimi njërë të 7 i 8 dhe pastaj shkojmë me rend të tjera. 8 i 9 në fakt. Mirë. A jem su me këtë me qëndrumbin thellësit tokës? Po, jem ato të. Neve na duket pak ma interesant. Edhe Ramon është kontori vjetër dhe prezentar. Unë quhem Ramon Beqiri, punoj këtu që pe vitit 1983, nukon ka 23 vite, punë se janë 10 vjetë minus. Punoj në horizontin e 11, jam vozit si manipulu si makinave trona. Tash kena me po kur shkojmë poshtë edhe se çfarë punë vanë. Po, natyrisht. Me knasi ju pres atje. Po, patjetër se kemi pa punë ndryshme, kemi raportuar nga vendet ndryshme, por si në minier është pak më ndryshe, apo ja vde? Po. Ti që sa vite je inxhinier këtu? Unë punoj 8 vite, se 4 vite gjysmë 5 si inxhinier. Sa metra jemi në thellësi duke shku tani? Po, tash më varët edhe pe horizontit. Këtu është deri të 11 ndikon 800 metra në rreth. Po. Tash te lëvizim edhe pak. Se horizonti pe horizonti ka 65 metra dëmon diferencën. Diferencën, se ta... Ti shpenin vetën kur për herë parë. O hera parë është shumë interesante. Apo duke diçka e çuditshme kjo? Pak vesht po mbyllen. Aja është shumë normale, po apo ndiqen diçka ndaj jo siguri, diçka ndaj. Thjesht nuk jam mësu me këtë thellësi. Si e mësu, po do të mësue shumë shpejt. Është interesant me hyp këtu edhe me i vërtetorit dhe gjona çfarë punë ne bojnë në minierë. Është edhe interesante për të shiku punat që e bani edhe për shikues të jonë,
sepse është një punë mjaft e rëndë dhe në njëjtën kohë edhe e veçantë. Po, e vërtet është, ne ballafaqohemi me shkëmb, me dze. Tani do i shohim edhe dzejet. Do me thonë e kemi punën të vështirë. Po mbi të gjitha është siguria. Siguria është nivel. Do të me qenë sigur të në kohë. Çdo njoni, çdo punëtor që hyn poshtë e ka vëmendjen shumë të kthjellë peçit hym korp e desh kompunishte. Çdo njoni e din sigurinë e vet në punë brenda orarit të punës. Sa minuta avde na duhet me shku poshtë? Po, vesimrim. Vesimrim, po. Keni mësuar përmendsh këto ndarjet, ndalesat. Po, është sinjalisti për cilësi korpës, që është rregulluar që duhet me konë vazhdimisht për shkaqe sigurie. Apo shkon atë? Jo tetën janë. Këshira ta po dalin. Shkon mirë këto pa shkolla të veni ku kam i bë grevën të 8 Në cilën horizontin ata? Atëherë Fasti do na më shikuat të ku bëhet puna. Ato në vesh kërpja aty ku e kena bojt grevën dhe më këthygja. Shkojmë. Jo, lvizim njerë poshtë ku atje, ku e kena bën plan. Ani po shkojmë të natën punishtë në 130. Shkojmë poshtë. Vazhdani. Apo poshtë! Me poshtë. Avde, na trego pak, çka janë këto sinjale, çka tregojnë? Çdo rezon gjinde tabelja sinjaleve. Dëmon për punëtor të ri, i jap një ori, cilat pika me prek, edhe qysh me lëvizim njerë. Qysh me lëvizë dhe me korp? Me korp e kam fjallë, me korp. Mirë. Ku do shkojmë tani? Në çfarë vendi? Apo na udhëhesh pak, na tregon rrugën? Po, vesh prit pak sa të afrohemi dhon. Do shkojmë në zyre s'pare, po ulem pak në zyre në horizontin e 9, pas andaj do shkojmë në punishtë 136, në jug, dhe do të këshyrim pe fillimi deri në fund qysh punohet në një orar pune. Qysh sot jemi në dytë. Çfarë makineria është kjo? Kjo është lokomotiv. Lokomotiva që e bën materialin. I shtyn vagonat për bartjen e zesë. Mirë, tani sa larg e ke zyrën pe këto? Pas ke një zyrë shumë të veçantë, një vend që nuk e na mësuar në kësi lloj zyresh. Po, është kushtet që asisoj në njerë që nuk mundem ma mirë me pas. Kur më thënë zyrën, mendova se në zyrën nalt e ke, po tani i bie këtu poshtë. Jo, me njerë është zyre e mbikëqyrë, sa e punëtorëve këtu se nasi udhesi kemë zyret nalt. Po, më thënë të punëtorëve këtu e kisha fjalën në dhënë. Edhe mbikëqyrë sa t'i kanë zyret në për horizonta, që shtë sy shokje zyrja këtu. Ishtë kujtes një lartësis të. Ulim kokën pak. Po, këtu rinë punëtorët, a? Jo, po fillim e morën orarin e morën edhe i presim bushën e batarive, se e lokomotiva është me batari. Punëtorët që janë certifikut për vozitjen e lokomotivës, ata fillimisht shkojnë e mbushin batarin edhe në rrim, e mbushin edhe duhet me prit dikon 1 orë e 40 minuta. 1 orë e 40 minuta për mu përgadit. Për më përgadit për bartin e zesë, për mos me doptu, me alëshu bataria, me të zeja në rrugës e vagonët në rrugë. Dhe më thonë, çdo gjatë do të me qenë planifikume. Çdo gjatë do të me qenë planifikume. Iftojmë minatorët, hajdeni ju lutem, vazhdoni me obligimet, detyrat. Mirë sy kena gjetë. Mirë se na keni gjetë dhe ju faleminderoj për që na keni ardhur, vizit. Shumë i kënaqur jam. Jo, si punoni? Ju thatë për herë pori në ardhur. Unë jam për herë të parë. Për herë të parë, ju faleminderoj. Me shumë gëzime e sinqert kështu që keni shprehë dëshirë me orë na vizitu. Unë jam 79-ën, jam hi, 4 muaj. Kur i kam pasur 2 vjet. Atëherë, me gëzime, atëherë ka komuniku tjetër kosh. E kena pozar, që të vend që udhunarori, 105 veti në konë parin të rëmë. Udhunarori sërbesht. Për një a 2 që në konë tjetër. Tash ti shqip. Tash, edhe atëherë filloj më dhonë shqip, pa aty në kishin qef atin, e u qartë puna nër me veti tash, të orë të qortë, dikur u qartë krejt. Kolegë tjerë, dhe me thonë, këtu ju bëhoni gati me marrë detyren. Po, detyrën e morë qëtu, po ne se na e kemi bikqyrë se naltë atje në 8 horizont, jem në një grupë që punojmë këtu, po e morëm për mes telefonit detyrën për ati, qa ko, qa s'ko,
qa bëhet, qa zbohet, qa mundu me punu, qa s'mundu me punu, na komunikujmë me ta atje nalt, po e kemi edhe inxhinierin, çdo ditë, në dytën vjen me neve, edhe komunikon me neve, qa me bo, ku m'ja nis, qa me bo, qa me punu, me neve është të sen s'di qa me thonë, e kemi inxhinier i mirë është, puna pëna shka mirë, që të sen s'di qa me thonë, shkojmë qëtar puna te, këqyrëm qa punujmë, këqyrëm, i ndarë që shkën i poshtë. Shkojmë edhe poshtë. Jo, po më përnirë, se jo për qësë për këmë dëshirë me ordë, po e nda shkolla është pak se zërë me dojnë naltë, po... Do mundohemi. Mundi Faleminderit. Po do shikojmë edhe vendin kur vitet e 80 janë bërë dhe grevat e famshët minatorëve, ato patjetër. Vitet e 80, pe që tuhe, e këto, e atje, e dektin e përte o komplet minatorë. Do të janë dek, do janë met sa koqev, do kërkosh mosa për njëve morsa, për minaturë. Janë shku e kanë qitë një plakë minaturëve, Mitrovicë, do janë në qina kongrevë, gjysa s'janë, gjysa janë. Tash ti e marrin detyrën këto. Po. Detyrën vestuja kanë marrë se mbikëqyrësi ka komuniku me ta. Mbikëqyrësi ka komuniku me punëtorë se mbikëqyrësi zakonisht kur vjen në ndrimin e dytë, vjen zyrët e ënë, e bashkërisht e këshyrim raportin e ndrimit të parë, edhe këshyrim për defekte më s'ka, ku kanë çpu, ku kanë minu, ku ka përgatitje të zezë dhe bashkërisht i kalkulojmë numrin e punëtorëve ku kemë që me dalë më të suksesshëm në cilat punishte me bë aktive për transport në zezë. A vazhdojmë me shohim atë hapësirën atje? Lëvizim. Tash edhe dalim, vazhdojmë me Avdi Pecin, inxhinierin zyrtarisë. Ka idiot, hajde shkojmë ups. Vesh më prit se po ecë shumë shpejt. E duhet të jem afër teje me mikrofon. Po. Tash jem në horizontin e 9, po shkojmë drejtim të jugut dhe mund të punishtem në 136. Ato do të shohim se shkon domthonë orari i punës gjatë këtij ndrimi dytë. Hen përmes kursore është ajri, edhe është ajri i gypave domthonë ajri kompromut. Lëvizim nga dalë. Kjo është tërheqja nga horizontin 11 përmes pompave, vjen në horizontin e 9, tash prej horizontit 9 kalon në horizontin e 5 dhe prej horizontit 5 kalon në korridorin e 610 edhe deri në flatacion do montën e parë, flatacion. Tash edhe sa kena me hec drejt? Kemi zikon edhe 100 metra. 100 metra. Po. Avdi, ku ndodhemi tani edhe si veprojnë tani minatorët? Jemi te kalimi i punishtes 136, xhetari me kvalifikim të lartë 27 hin i parë në punisht përmes këtij kalimi edhe e këshyr çështjen e sigurisë, domthonë pas eksploatimit të zezës në ndrimin e parë, a ka nevojë për me krej apo me bë sigurimin e punishtit me rrezull ndonjë blok, ngarkuesi mekanik dhe ndihmësi vjen për me ndihmu me shpu xhetarin. Domethënë, siç e përmendëm, siguria në radhë parë, çdo gjë sigurohet, kontrollohet. Spari kontrollohet për shkak të eksploatimit ndrimit të parë, eksploatimit të zezës, mos pe eksploatimi ka mbetë ndonjë qarje, ndonjë blok dhe atë zbon me ngarkuesi mekanik me marr xhen, pa e verifikuar xhetari a është pjesa tavanore dhe anësore në rregull për mohime me bord xhen. Sa zgjat kjo procedurë? Kjo procedurë zgjat veç ngarkuesi mekanik zgjat afër 2 orëve. 2 orë. Domethënë, prap një pjesë e madhe shkon në përgatitje. Po, 2 orë detja pastron ballën bën vetëm ngarkuesi mekanik, ndërsa xhetari bën edhe më shumë. Sa për shembull bën xhetari në 3 orë shpim se ka më bëu edhe mbushjen e eksplozivit, në 3 orë nuk mundet me kry punën e vet. Edhe në fillim nëse ka nevojë për siguri domon për me kovata apo me siguru me krej pjesën tonë urdhënësore, edhe ato ja merr ku 4 minuta s'po. E sa xehe nxirret gjatë kësaj periudhe, domethënë, brenda një orari të ndrimit? Brenda një orari të ndrimit varet pej punishta sa punishta janë planifikuar për atë ditë me marrë xehe. Po një punisht si kjo i jep 35 deri në 45 tonë xehe. Çfarë xehe për shembull? Folim për plumb, për zing, për argjend, flori.
Po ka kjo Ka është dzeje tjera. ka lloj dzeje këtu, përqind janë variante ndryshme, po këtu zakonisht nxjerrët plomzing. Plomzing. Çfarë është kjo konopi që po lviz? Kjo spaga ta quajmë më mirë. Kjo pe minimit parë që ka bëhat lenin që ka zgjat, tash ka mbet, ky duhet me largu këto dhe tjetrën e vendosit në lajnë. Tjetër. Kurtim. Urno! Sa duket është kap një vend kabli. Është mundu me tërhiq ai, se është rregulluar që me tërhiq. Këtu në cirkullimin e lartë punohet në metoda klasike, por shkaqe të vështirësisë ngjitjes domosdoshmë me kamerën punishtin 136, po shkojmë ta vizitojmë horizontin në 1 metër, ku përgjegjësi i horizontit 1 metër është inxhinieri Ramadan Berami. Po, Ramadan apo na tregon rrugën? Po, hajde, të lutem na trego pak. Çka ndodh në atë horizont? 11. Në horizontin 1 metër punohet me metoda të reja, me spirale, shkojnë na shohin të për shkaqe teknike që s'mujtëm më ngjit me kamerë, shkojmë atje, i kemi me spirale, edhe shohim ma lehtë. Duhet të rikthehemi tek korpa. Korpa, edhe të shohim poshtë horizontin 1 metër që është 15 metra mbi nivel detit. 15 metra mbi nivel të detit, tash nga cila anë? Kjo knej, po. Sepse ju jeni mësuar tashmë me këto kthesa kthina, kjo është hera parë për ne dhe e kena ma problem për tu ambientu me kthesat. Po. Sa ku tu ka dash më mësu ty, Ramadan, me ambientin? Varsisht në tash praktika që bëhet, për një inxhinier 6 muaj deri në 1 vjet, bëhet praktika këto dhe i mëson korridorët edhe horizontet që janë këto për momentin prodhim, edhe fillon me punën. Fillon me punën. A ka qenë e vështirë për ty? Po, çdo punë, çdo në fillim e ka pak në vështirësinë e vet, po tash jo. Mirë, tash të dolim në një hapësirë me ma pak llaç. Dhe është kryesor të horizontit 9. Okej, tash të lëvizim nga dalë tek korpa. Tani kemi dalë nga korpa, si i thonë në zhargonin e tyre, në slengun e tyre, minatorët liftit, dhe së bashku me inxhinierin Ramadan Behrami, lëvizim tek horizontin 11. 15 metra mbi nivel detit. A shkojmë edhe pse është pak e veçantë si the 15 metra mbi nivel detit. Tani kjo është hapësira, hyrja, po na trego pak. Të korpa, ta shkojmë te zyrja e horizontit 1 metër, zyrja e prodhimit, edhe e shohim mbikëqyrësin, ndoshta është atë edhe të jap orarin. Në rregull, vazhdojmë. Sa metra për këtu është? Është larg? Kjo është 10 metra, 15 metra. 10 metra, nuk është si ai horizonti tjetër që ishte më larg. I 9, horizonti. Po. Që shohim Po shkojmë atje. Zyrën, edhe prezantohet mbikëqyrësi i ndërrimit, çka ka për orar, edhe si ja jap orarin punëtorëve të horizontit 1 metër. Këtu që ka dhe ma mekanizuar kjo pjesë. Këtë punohet edhe me transport si në horizontin e 9, edhe punohet me mënyrë produktive me spirale. Tani këtu është zyra, nëse s'gaboj? Zyrja e horizontit 1 metër. I përshëndesim, përshëndetje, si jeni? Jena për Televisionit Kosovës, kena arë me pasë si e kaloni një ditë punë. Arrim pak, që ambani pak vendit tu. Ulemi këtu me, ulemi me minatorët. Na të regot është inxhinier Ramadan, çka ndodh këtu? Këtë për momentin është mbikëqyrësi ndërrimit, e jep orarin punëtorëve, edhe ju kallëzon se cilën punisht duhet me shku dhe qa duhet me punua. Përshëndetje, unë jam Gjesh Filipa nga RTK. Si quheni, prezentohesh? Quhem Femeh Eledini. Edhe na trego pak për obligime ditore që i ke këtu i nderuar Femeh. Po këtu mas pari si të vina në horizont, e kem librin për ndrimin para prak. Për gjendjen e cila është në për punishte. Edhe këtu, si të këqyrëm gjendjen e horizontit, tani që une jape orar punëtorëve, i caktojnë për vendet e punës. Edhe rrim të pak,
edhe vazhdojnë gjithkush në për vendet e punës ku është pjesa veri edhe jo, 2 pjesë të minjerës i kemi. Gjitha këto njeri siguroni siguria, në trego si shkon puna para se me dalë në vend punit, aty, para se me punu. Këtu nuk ka siguri, këtu sa i përket sigurimi bëhet në vendin e punës aty, në punishten. Aty bëhet sigurimi i punishtes. Nxehtari është kryesori, nxehtari ose minandesi na i thojmë, shkon punisht, e siguro punishten, krehja e punishtes e bën edhe ai tani që vendos kur me fillu punën ngarkuesi, për shembull sikur ky shoku Rahmoni, ky tani që me urdhën e tatinaj edhe fillon me ngarkimin e xehes. Pasi të siguro punishten. A i ke nda detyrat apo i duke i nda? Jo, i kom nda tash veç janë thuja ka shkojnë në për vendet punës. Ate nuk për ju marim ko, ju urojmë një ditë të mbarë pune me fatë shumë. Ne po lëvizim me Ramadanin, inxhinierin e xhetarisë, dhe ju urojmë një ditë sa ma të mbarë dhe sa me fatë në realizimin dhe tyra. Faleminderit. Faleminderit juve. Ju lutem. Tash ti, Ramadan, lëvizim pak. Ku po shkojmë tash? Pjesën e jugut, edhe shofim si bëhet ngarkimi i xehes, si bëhet eksploatimi i xehes. Hajde shkojmë. Na drejton me fehmin rrugën. Kalofshi mirë. E marrëm pikëqyrësit e Po. ndrimit dhe shkojmë bashkë në pikëqyrësdrrimin, se zakonisht kur vimi këtë, vimi përshëndetim me pikëqyrësdrrimit, e vesim për problemet edhe puna se qa bëhet, edhe shkojmë në përpunishtim me pikëqyrësdrrimit. Shkojmë me zotin Femi. Zotin Femi. Tash ti, a jena larg prej pikës? Jo, nuk jemi edhe shumë larg, po tash do shkojmë pjesën e jugut, e kemi pak kohë për me ecë, edhe shohim si bëhet eksploatimi i xehes. Mirë. Hajde na drejto pra. Teme? Dhe çka është kjo të javdi që po lëviz kjo makineri? Lokomotiva është me vagona. Ju shtyn vagonat deri te gjaku barës, ku ka më ngarku. Ku do të ngarkuar xehe? Po. Ka janë manipuluesit të lokomotivës. Po, punëtorët që e bën transportin e xehes. Po. Zotni Fehmi, ku jemi tash ti? Tash jemi në pjesën e jugut. Edhe çka ka këtu? Çka punohet këtu? Këtu bartet xeha me këtë makinën e madhe që është këtu. E bim këtu. E këtu me këtë ngarkuesin, e ngarkojnë direkt në vagan. Direkt në Në vagon që e pam që në bunker atje. Shkojmë, nëse mujnë me kalu, besoj që po. Mas te, tani shikus dërum, jena të shku tek një pik ku nxirren xehet dhe ku barten tek vagoni, siç na treguan edhe këtu. Drejtim të punishtes 157 njog. Në jog. Po. E me këtë makinën e rënd, e bëjmë xehen e bime atje. Kështu na ka prish këtu kjo rruga, se kjo më e rrugës ka qenë me hekurull më bajt xehja. E tash ti bartet dhe hudhet në vagona. Këtu ku te kjo ngarkusja vogël, edhe transportohet në bunker. Në Këtu rregull. zakonisht firën këtu krejt pjesë transportit. Xehes, si bëhet. Edhe sa punëtorë manipulojnë me te, punojnë me te zakonisht? Zakonisht në çdo punishte, eventualisht këtu shkon një punëtor. Një punëtor. Po, që ky është ngarkuesi, i cili ngarkon këtu xehe, shkon këtu e përgatit makinën, e përgatit i qetë vajnat, landet djekse, edhe vazhdojnë tanë që shkojnë punisht atje. Shikojmë pak edhe andej punishte, a mund me kaluar Po, shkojnë larg kena me shku, Po, veç ta shohim këtë pjesën këtu. Po, jo, këtu nuk është punishtja. Ja, punishtën kena me shku ma larg është. Shkojmë pak ma larg është. Vazhdojmë pra, shkojmë. Se larg e kemi punishtën. Në paralute kena punu vetëm me makinat të lehta, të cilat kanë qenë vetëm me ajër komprimu. Ajri ka qenë shumë më i mirë, në për punishte kam fjalën. Se këto makineria e rënd është ma shumë funksionale, po ajrin ma fort për në ndot. Edhe në temperaturat ma të ndojë në përsi, do mos në për këto punishtat, këtu për në bohen shumë atë... A vazhdojmë tash ti? Lëvizim edhe një pjesë kështu. Edhe këtë punë e bën çdo ditë, domethënë. Çdo ditë kjo punë kryhet kështu. Po, tash e mësuar me këtë, tu ka bë më standarde puna. Standarde, kjo normale kështu.
edhe kështu zakonisht edhe punëtorët i kanë marrë këto obligimet e vetë, kështu gjithkush fort nuk i kështu me se gjithkush ka punën e vetën. Edhe ka shpjeguar dhe realizojnë. Tani Ramadan, ku jemi duku afru? Jemi në anën e jugut, në hymjet punisë 157 në jug. Po për detajet tjera, mund të më folë edhe mbikëqyrësi si ndërrimit, Fehmia, ju tregon për detajet tjera. Baca famik, tash ku po afrohemi në ato? Çka ka këto? Tash këtu vetëm hynëm në punishten 157 në jug. Ku këtu punon nxehtari Blerim Haxha, se nxehtar i ri është. Edhe i dëshiroj bile fat në punë e çdo të mirë. E tash këtu më detaje hina në punishte dhe i shikojmë pak. Detajet e punishtes e cila është në pregaditje si për të etazhit të dytë. Nxehja është e akumulume, tash kjo. Nxehje këtu. Shfrytëzimi i punishtes bëhet në 2 etazhe ose në 2 kate, si duhen të mundem me thonë. Etazhi i parë veç është shfrytëzuar. Tash jemi në etazhin e dytë, e cila etazhi i parë shkon 2.5, ndërsa etazhi i dytë plus 2.5 është më lart se 5.5 nuk është e lejuar me shku për shkak të sigurisë të punishtes. Ta pyesim edhe Minatorin. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po kalon sot në këtë ditë pune? Mirë shumë. Apo shkon çdo gjë sipas planit? Këtë në rregull, shumë mirë. Domethënë e ke bë planin tashti, çka pason puna tashti? Çka kemë bë tani? Që erdha këtu në minierë, këtu domthonë në punisht, kështu siguruar. Tash pritet me anis me çu. Me çu. Po. Dhe të vinë makineria. Po. Edhe sa orë e bën këtë shpimin, pavarësisht? Do 2 orë gjysmë. Pastaj pason mbledhja. Shkojmë i morëm barutën me kohë. Edhe tash i vijmë mushum vrimat. Edhe presim me kohë kur është koha për me 10 minuta. Edhe çfarë dzesh kena këto i nderuar në Ramadan, domethënë na trego pa. Kemi zakonisht plumbin, zingun, ka dhe pjesë të argjendit, kjo punishte ka dhe në pjesë ka gjatë mirë të argjendit. Ta shikojmë domethënë nga këto dzehet janë këto domethënë tash këto mbledhen. Po, përbërjen domethënë plumbin të argjendit. Këto na këto se dzehet qesim e transportojmë deri në. Ja, kjo është një formë, një dzehe që... Shem se i ka plumb piret ne shohim kështu, po kjo transportohet edhe qitet në vagoneta. Pe vagoneta është bunkeri që ngarkohet në skip, pe skipit del nalt është transporti kryesor e qenë për flotacion. Edhe atje ndahet në koncentrat zingut, plumbit, në sa koncentratën. Çfarë do lloj metali dzehe që është aty? Po. A muna me diktu me sy se çka mund përmbaj kjo? Plumin mund e diktojmë që të zakonisht. Plumin po diktohet më vonë edhe zingu, kapak. Ato këtu. Sipas ngjyrave këtu, se plumi që është dallohet plumi. Si është kjo ngjyra ka më si për zing, ashtu është zakonisht plum, më fort e dallojnë ashtu në sy. Plumbi këtu. Tash jem edhe në përgatitje punishtes tjetër këtu. Veç në pregaditje është shpimi, janë anësia e cila hap korridoret, veç në pregaditje e si për jem, veç ka fillu të lajmërohet edhe aty dzehja. Në këtë korridorin kënenaj afer, ku për dallohet, jashtë qërë këtu, edhe këtu është hapja e punishtes të re. Cila makineri po vjen tani themi? Kjo është tëra, i thojmë këtu, makineron, e cila bën ngarkimin e dzehes, këtu edhe e qarkullon hymja atje ku kem ma herët. Ajo makina e vogël, lëpat ngarkuse është e vogël, e cila e ngarkojmë atje në vagon. Ta shohim tash edhe procesin, po vjen makineria. Tash e shohim edhe procesin se si bëhet manipulimi kësaj bardhje dzehes.
të me qenë goxha një farë mjeshtër me manipulu me këtë makineri. Po. Jenë tina, gjithë dhe kush e ka, gjithë se cili punëtor e ka atë kualifikimin e vendit punës, e cili me sa të mjetë punon. Dhe tani po bëhet, çfarë po bën? Si? Po bën garkimin e nxehës me tara. Ngarkim është dash më bo këtu, me atë lopatën ngarkuse, me kanë shinat, me orë me vagoneta këtu, se kjo kështu me bortjet është edhe harxhim, edhe mundim i klasës punëtore. Është ma nga dalë. Po për momentin këtu janë kushtet. Pas intervenimit me makinerin Toro, tani do lëvizim shohim pak edhe procesin e punës aty më lart. Procesin e punës, si bëhet shpimi i pushve, si themi ne. Bëhet shpimi këtu i vrimau, i shohim si bëhet shpimi edhe vazhdojmë pas bortjes së xehës. Vazhdojmë, apo na tregon rrugën theme? Po, hajde. Domethënë duhet lëvizim këndej. Qenë ka mjaft sfiduese për të ngjitur. Ja. Faleminderit. Nuk qenë ka fare lehtë me manipulu këtu me lëviz. Ramadan, më trego pak çapo mundoto, cila pjesë e procesit punës? Për momentin, zëtare pas kryerjes së ngarkimit të xehës, këtë në etazhin e dytë kur kemi grumbullimin apo të xehës, në etazhin e dytë, pasi të siguron punishtën zëtare, fillon me shpimin, ngarkimin, vjen ngarkuesi mekanik, e bën ngarkimin e xehës, fillon ky, pas tek ngarkon ai xehën, fillon ky me shpim. Tani do të shohim edhe procesin e shpimit. E shpimit, po. Cili realizohet nga nxehtarët përgjegjës nga për këtë pozitë. Zëtarit, po. Në këtë pozitë e siguron ballin e punës, që mundet me bë shpimin, edhe fillon shpimin e vrimave. Edhe sa zgjat kjo procedurë për shembull? Tash varësisht prej vendit se ku bëhet shpimi, sa pushtë varet edhe çfarë orari ka bikqyrsi, sa vrima i ka, tash varet pi vrimave dhe koha është e caktuar për. Realizojnë domethënë detyrën dhe duke shpuar, duke ngarkuar. Jo, ngarkimi bëhet pasi të siguron nxehtari punishtën, bëhet ngarkimi, pas ngarkimit fillon nxehtari shpimin e vrimave. Tash jemi duke po procesin, janë duke përgatit. E shpimit vrimave. Tash janë bë gati dhe kanë për t'ja Tash fillon ndim nxehtari shkon, ja përgatit ujin, ajrin, edhe ky fillon me shpim. Dhe kjo domethënë cop nga i cop, duke e nxjerr xehen. Po, shpim minim edhe bortje. Goxha një proces i lodhshëm. Po. U lodhem neve duke folur këtu, jo më duke realizuar këtë çdo ditë. Ana jugut e ka 3 herë do të me marr frym, për një herë për me ngimu shnit frym. Së është ari edhe më i rrallë. Është më i rrallë, ka lagështima të madhe, këto janë. Po. Tani po presim shikues nderuar, të shohim edhe shpimin, procesin e shpimit po bëhen gati këto.
Ko me gazetorin. Hajde. Tani lëvizim tek korpa. Të lutem, na drejtoni rrugën ju dë, ju e dini ma mirë se une. Ka dalin korp. Tashti afrohemi nga dalë tek vendit e lifti që e quajnë ndryshe në gjuhën e tyne minatorët korpa. Jam prit një dhe mu se faleminderit. Më thonë që bëbami bashkë këtu. Për momentin e të dollë për horizontin 1 metë, jenë atë në gjuje është kam bëtë bushja skipa, që transportohet zeja në mënyrë vertikale për horizontin 1 metë deri në 610 horizonti por. Atë mbi 610 bëtë shprazja e skipit, edhe prej atë vinë transporti kryesor që shkon për flotacion edhe bartet zeja në flotacion. Tani jena tek ajo pjesa përfundimtare e punës minatorët, dhe më thonë, kur kryen punë, kryen obligimet, hypim në korë, bëhat sigurimi, tashti po shojmë nga dalë kolegët e ju janë duke bëha, të është inxhinieri Avdeu, i cili po kujdeset për ta nisë. Për me dalë jatë, jep kurpës, jep sinjalin, por që po dalim jashtë. Edhe në sinjalisti e merë sinjalin, jep ati jashtë në sipërfaqe, që ojsmanit për që po dalin për minjerës. Sepse siguria mbi gjitha, apo jo? Gjitha, po. Që të bëtë ma me siguri dalja për minjerës. Sepse është ai momenti kyç i hyrjes, por edhe i daljes, po aq i rëndësishëm është. Po. Si, do të thonë, ky është ai momenti kur bëhemi gati për të ngritur në sipërfaqe, për dalë në sipërfaqe. Unë jep pas sinjalin që do më thonë e bën komunikimin dhe ai më kthej me sinjal që e paranoj do më thonë që duhet me vazhdu me kurp me dalin në sipërfaqe. Se duhet me kanë kujdesi më i madhe në hyrje dhe dalje të kurpës. Tani po presim edhe pak. Po, presim edhe pak, disa të merë ajnë sipërfaqe sinjalin edhe fillojmë me ngritjen e kafazit. Sa është ajo periudha kohore që duhet me prit? Sa kohë derisa pe fillimit procesit deri në fund? Për me dalë? Po. Po, tash kjo shkon pej 3 metra deri në 7 metra në sekond, shpejtësia e kësaj kurpës, po tash deri sa të fillon ojsmani të bën ngritjen e kafazit për pjetë. Tash edhe presim, shikues nderuar, të ngritet kafazi lart. Është një vend pune i veçantë, jo i zakontë, ku i ka ato sfidat e veta që i pamë dhe gjatë vizitës tu në minierën e Trepçës. Avdi, na trego pak për këto momentet në fillim dhe në hymjet të punës. Po, fillimi në minierë është pak më i rëndësishëm, edhe do të më kanë pak gjatë hyrjes në minierë do të më kanë pak më të kujdesshëm, por shkak që kur pa është 90 dhe ojsmani që e merr sinjalin për sinjalistin sipërfaqe, ai nuk ka mundësi me na pa neve. Dhe ne gjithmonë duhet me i punëtor duhet me i me mbikëqyrës apo me një inxhinier që kur të hyn korp me jap sinjalin, sinjali me pranu, sinjalisti me pranu sinjalin, me jap apet me komuniku me ojsman që me vazhdu korpa. Për lyp sinjalin. Po edhe njërë sinjalin? Po, e lyp sinjalin edhe një herë, kur s'është i sigurt, edhe jepim në sinjalin, a e merr vesh që ne jemi gati në bazë sinjalit, edhe fillon ngritjen e kafazit. Tash të po ndihet edhe komunikimi? Po, e kthen sinjalin që në rregull edhe bën ngritjen e kafazit. Se te ne punëtorët i thojnë korpës, po zakonisht në gjuhë zetarisë thojnë kafaz. Kafaz, do më thonë, ose ne që e quajmë, them, lifti. Atëherë, tani këtu ju falenderoj të dyve për pjesëmarrjen në emisionin aktual. Të fillimisht ty Avde për bisedën që e bëm. Faleminderit ju për vizitë. Edhe për procesin e punës që na keni tregu, edhe ty Ramadan shumë faleminderit që na tregove punën. Mirë se erdhët, me fat. Po me fat edhe juve. Edhe faleminderit për krejt tregimin e procesit punës. Faleminderit se për juve që keni ardhur për vizitë. Me fat edhe juve. Shikues nderuar, kaq për edicionin e emisionit aktual. U lajmëruam nga miniera e Trepçës në Stan Tërk dhe tani ju ftoj që qëndroni në programin e Televizionit Publik Kosovës dhe me fat nga unë Gjergji nga miniera e Trepçës në Stan Tërk. Përshëndetje.